Ju përshëndesim të ndëruar zonja dhe zotrin nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Këtë fundjavë përmes sportit të Durrësit janë larguar nga vendi afro 5000 udhëtar me rreth 1500 automjete. Në këtë mënyrë, pas kalimit të festave të fundvitit pranë familjeve të tyre, emigrantët kanë nisur të drejtojnë vendeve të tyre të punës. Në ditët në vijim, ky fluks pritet të rritet ndjeshëm pasi fundi vitit që sapo mbyll shënoi ardhjen e afro 70000 emigrantëve. Institucionet e ndryshme që operojnë në portin e Durrësit kanë marrë masa që largimi e emigrantëve të shoqërohet me sa më pak probleme. Ashtu si në pikat të tjera kufitare të kalimit në gjithë vëndin, toksore dhe aeroportuale, prej dy ditë është vion fluksi i largimit e emigrantve drejt vendeve ku jetojnë dhe punojnë. Edhe në portin e Durrësit, fluksi i largimit e emigrantve po vjen në rritje. Vetëm në dy ditët e fundit janë larguar nga ky port drejt porteve të Barit dhe Ankonës në Itali rreth 5000 pasagjerë dhe rreth 1500 autovetura. Fal masave të marra nga ana e autoritetit portual dhe policisë kufitare të portit, gjithçka ka shkuar në normalitet të plotë dhe pa vonesa, si në përpunimin e targeteve, ashtu edhe në procedurat e kalimit të pasagjerëve dhe mjeteve. Ku policia kufitare nisur nga fluksi i dy ditëve më parë ka vënë në dispozicion numrin e mjaftueshëm të burimeve njerëzore dhe sporteleve të gatshme për përballimin e fluksit. Fillimi i vitit nuk është një periudhë që dallohet për vëllimin e lartë të blerjes së librave. Megjithatë, në këtë periudhë janë emigrantët ata që para se të largohen mundohen të marrin me vete diçka nga vendlindja duke përfshirë këtu edhe librat. Dhe librat që ata më së shumti preferojnë janë botimet historike, duke synuar që fëmijët e tyre të mësojnë dhe të mos harrojnë gjuhën shqipe dhe vendin e tyre të origjinës. Zhurmës së ditëve të festave të fundvitit për emigrantët i është shtuar dhe një tjetër argëtim, pasioni për librin, i cili për një pjesë nuk u shua kurrë pavarësisht rutinës së punës së përditshme në emigracion. Sipas librashitësve, interesi ka qenë i madh kryesisht për librat me temë historike dhe gjeninë e letërsisë për fëmijë. Interesi më i madh për librat për emigrantët janë tek librat historik. Për shembull, të Zogut, Ahmet Zogut, Bledin Feziut, Ali Pashës, këto librat janë shitë jashtë zakonisht shumë për emigrantët. Dallojmë dhe ke fëmijët që shitën librat që mos u masin gjuhën shqipe. Pra betare. Gjinia e letërsisë për fëmijë ka qenë e kërkuar. Po, gjinia e letërsisë për fëmijë ka qenë shumë e kërkuar. Para shkollorët, abetarët, emigrantët për fëmijë. Pastaj romanet disi. Nuk janë të pak të emigrantët në vendet të ndryshme europiane, të cilët atje ku jetojnë kanë një bibliotekë të pasur nga letërsia shqiptare dhe jo vetëm, duke trashëguar dhe ruajtur tek fëmijët e tyre, jo vetëm gjuhën, por dhe njohur përmes librave, historinë dhe identitetin tonë kombëtar. Si çdo të diel edhe sot, besimtarët e krishterë janë drejtuar kishave të qytetit, ku kanë marrë pjesë në meshat e zhvilluara. Sot besimtarët ortodoks kanë kremtuar të dielën para festës së Theofanisë, duke kujtuar kështu pagëzimin dhe fillimin e misionit shpëtimtar të Krishtit në tokë. Ndërkohë besimtarët katolikë kanë kremtuar të dielën e dytë pas Krishtlindjeve, e cila pasoi edhe ditën e emrit të shenjtë të Krishtit. Për besimtarët e krishterë ortodoks, kjo e diel i paraprin festës së Theofanisë, e cila është festa që lidhet me pagëzimin e Zotit Jezu Krisht në lumin Jordan. Pagëzimi i Jezu Krishtit në lumin Jordan u krye nga Johan Pagëzori dhe është veprimi i nisjes së misionit shpëtimtar të Krishtit në tokë. Është një ngjarje ku hyjnorja bashkohet me njerëzoren, bashkimi i cili bëhet i dukshëm në personin e Jezu Krishtit. Jezu Krishti nuk kishte nevojë të pagëzohej, por u pagëzua për t'i treguar qenies njerëzore se duhet të rilind trupërisht dhe shpirtërisht nëpërmjet ujit dhe frymës në qoftë se kërkojmë shpëtimin. Kështu, pagëzimi i Krishtit, më shumë se sa një nevojë e brendshme e tij, është një veprim për të nxjerrë në pah nevojën për pagëzim të qenies njerëzore, ku njeriu nëpërmjet zhytjes në ujë pastrohet trupërisht dhe nëpërmjet frymës që zbret mbi të fuqizohet për të jetuar me Krishtin. Nisur nga dimensioni dhe pesha që ka pagëzimi i Jezu Krishtit në lumin Jordan për qenien njerëzore, kisha i udhëheq besimtarët të përgatiten shpirtërisht. Kjo përgatitje është jo vetëm që të pagëzohen, kur nuk janë pagëzuar, por për të sjellë ndërmend pohimin që kanë dhënë në pagëzimin e tyre, për të jetuar me Krishtin. Duke përjetuar në këtë përvojë, besimtarët ortodoks ndërgjegjësohen se jeta me Krishtin është e lidhur me pagëzimin, e mbi të gjitha me përfitimin shpirtëror që përfiton besimtari.
ai arrin të kuptoj se jeta e njeriut është lidhur me hirin dhe fuqinë e Perëndis. Ndërkohë, besimtarët e krishterë katolik kanë kërmtuar sot të dielën e dytë pas krishtlindjeve. Në këtë ditë, ata kanë vijuar të luten për Jezu Krishtin, për shpëtimtarin që Perëndia dërgoi në tokë. Ky e diel për besimtarët katolik vjen edhe pas ditës e emrit të shenjtë të Krishtit, pasi pikërisht në atë emër gjendet edhe shpëtimi. Kalojmë tashmë te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni i rajonit të Puljas në Itali. Hetuesit e prokurorisë së Barit kanë hyrë në traketin Norman Atlantic, i cili gjendet i ankoruar në portin e Brindisit për të zbuluar shkakun e shpërthimit të zjarrit. Hetimet paraprake kanë treguar se shkak mund të jetë bërë një qark i shkurtër elektrik si rezultati i ngarkesës për tek kapacitetit të traketit nga kamionët frigoriferik. Ndërkohë vjen puna për të kontrolluar të gjitha mjediset e brendshme të traketit me qëllim gjetjen e personit personave që ende rezultojnë të humbur. Një ekip hetuesish të prokurorisë së Barit kanë inspektuar tragetin Norman Atlantic, i cili gjendet i ankoruar në portin e Brindisit, por ata ende nuk kanë arritur të shkojnë në të gjitha mjediset e tragetit e në këtë mënyrë nuk kanë qenë në gjendje të zbulojnë ndonjë prej personave që konsiderohen të zhdukur. Megjithatë, kyçuria e parë që ata i kanë bërë hambarit të tragedit, ku ishin vendosur 122 automjetet e llojeve të ndryshme, kanë nxjerrë edhe rezultatet e para mbi arsyen e shpërthimit të zjarrit. Në traget gjendej një seri kamionesh frigoriferik, e ata ishin të lidhur me rrjetin elektrik të tragedit. Ky element kishte rezultuar edhe nga marrja në pyetje e kapitenit të tragedit, Argilio Giacomazzi, dhe prokurorët kishin shkuar për ta verifikuar në vend. Në traget gjendej një numër më i madh kamionesh frigoriferik se sa kapaciteti i tij. Për më tepër, ata ishin të lidhur të gjithë në një pikë të vetë me furnizimi. E sipas hetuesve, mendohet se shkaki i zjarrit që përfshiu tragedin Norman Atlantic rreth orës 6 të mëngjesit me 28 dhjetor, të jetë bërë një qark i shkurtër elektrik si pasojë e ngarkesës së madhe të kamionëve frigoriferik të lidhur me kabinën elektrike. Pavarësisht këtij zbulimi, prokurorët e Barit kanë bërë të ditur se do të duhen edhe disa ditë derisa të dalë rezultati përfundimtar i hetimeve të kryera. Njëkohësisht, prokurorët presin edhe rezultatet e ekzaminimit të kutisë së zezë, e cila u gjet një ditë më parë. Por për të një kyrje të përcipt, autoritetet italiane nuk kanë qenë në gjendje të kontrollojnë imtësisht mjediset e brendshme të tragedit. Në traget ka ende shumë tym dhe rreziku i rishpërthimit të zjarrit është eminent. Për më tepër, për të lehtësuar hetimet, por edhe për të mos krijuar pengesa për jurisdiksionin e prokurorisë së Barit dhe gjykatës që do të shqyrtojë çështjen, është vendosur që tragedia të zhvendoset nga Brindisi në drejtim të portit të Barit. Paralelisht vijnë puna edhe për sqarimin dhe rakordimin e të dhënave me qëllim zbulimin e numrit të saktë të personave që janë ende të zhdukur. Tragedia Norman Atlantic ishte nisur nga Patra për në Ancona, por gjatë rrugës kishte bërë edhe një ndalesë në Igumenicë. Deri tani, numri i konfirmuar i viktimeve është 11, e 8 prej tyre janë identifikuar. Por numri të zhdukurve ende nuk është saktësuar, dhe prokuroria e Barit ka shprehur rezerva për vonesën e treguar nga autoritetet greke, të cilët ende nuk kanë dërguar listën e saktë të personave dhe automjeteve që janë imbarkuar në Patra dhe në Igumenicë. Pas tre javësh, Greqia zhvillon zgjedhjet parlamentare dhe fitoria e partive politike opozitare do të vërë në dyshim të fortë qëndrimin e vendit në eurozonë. Megjithatë, sipas kancelares gjermane Angela Merkel, dalja e Greqisë nga eurozona nuk do të shoqërohet me pasoja pasi ekonomia e Bashkimit Evropian po shkon drejt rimëkëmbjes së sigurt. Ndërkohë në Athinë, fushatës elektorale është të shtuar edhe një parti e re e formuar nga ish-kryeministri Jorgo Papandreou. Kancelaria Gjermane Angela Merkel është shprehur e sigurt se eurozona do ta përballoj pa probleme largimin eventual të Greqisë. Në këtë mënyrë, dalja e Greqisë nga eurozona duket se është bërë tashmë fakt i kryer. Kjo edhe për shkak të gjendjes ekonomike të vendit dhe projeksioneve se cila parti do dalë fituese e zgjedhjeve të 25 janarit. Partia e majt opozitare Syriza e ka bërë tashmë boshtin e fushatës së saj elektorale ndërmarrjen e një plani të ri financiar për vendin, që parashikon eliminimin e masave drastike të kursimit që kishte aplikuar qeveria e mëparshme e kryeministrit Antonis Samaras.
Largimi nga masat e kursimit do të bëjë që Greqia të mos përfitoj asistencën financiare për 240 miliard eurosh të premtuar nga Bashkimi Evropian dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar. Por një veprim i tillë do ta falimentonte Greqinë duke e bërë daljen nga eurozona të vetmen zgjidhjet e qeverisë greke për të rifinancuar ekonominë vet. Lidhur me këtë skenar, kancelaria Merkel ka deklaruar se pasojat do të jenë të vogla. Ne nuk parashikojmë ndonjë efekt të madh nëse Greqia del nga eurozona. Portugalia dhe Irlanda e kanë kaluar tashmë periudhën e tyre të vështirë dhe janë drejt rimëkëmbjes, ka thënë Merkel. Frika e zyrtarëve të Bashkimit Evropian është tek efekti domino që do të krijojë dalje e Greqisë nga bloku I vendeve që përdorin monedhën e përbashkët euro. Tregjet financiare do ta ndjejnë këtë zhvillim, por jo aq sa ekonomia e Bashkimit Evropian të hyjë në një cikël tjetër krize financiare. Ndërkohë, forcat politike pro-evropiane greke kanë ndezur motorët në këtë fushatë të shkurtër elektorale me qëllim për të mos ia lënë fitoren partive ekstremiste. Ish-kryeministri Gjorgje Papandreu, teksa është larguar nga partia e majt PASOK, ka krijuar një parti të re, Lëvizjen për ndryshim. Edhe kjo, një parti e majt, e krijuar me objektivin për të rritur sa më shumë pjesëmarrje në zgjedhje e për t'ia hequr nga duart fitoren kreu të Syrizës, Alexis Tsipras. Kërkimet për mbetje të avionit rrëzuar në det pranë Indonezisë kanë hyrë tashmë në javën e dytë ndonse moti I keq vijon të vështirësoj operacionet. Deri më tani janë zbuluar 5 objekte të mëdha të cilat me shumë mundësi janë pjesët e trupit të avionit, por për shkak të detit të trazuar palumbarët ende nuk kanë patur mundësi të zhyten për të verifikuar gjetjet. Avioni me 162 persona në bord u rrëzua në det më 28 dhjetor gjatë fluturimit nga qyteti Surabaya I Indonezisë për në Singapur. Grupet e kërkimit kanë gjetur edhe trupat të tjerë në vendin kura avioni me 162 persona në bord pranë brigjeve të Indonezisë. Njëkohësisht deri tani janë zbuluar edhe 5 objekte të tjera të mëdha që dyshohet se janë pjesë e trupit të coptuar të avionit. Avioni linjës Surabaya-Singapur u zhduk nga radarët më datën 28 dhjetor pa dhënë asnjë shenjë alarmi. Tri ditë më vonë ekipet e kërkim shpëtimit arritën të ngjejnë mbetjet e avionit, ndërkohë që rekuperuan edhe trupat e parë të pajet. Deri tani janë gjetur afro 40 trupa të cilët do t'i nënshtrojnë ekzaminimeve për të mundësuar identifikimin e tyre. Por kushtet e këqija të motit gjatë këtyre ditëve kanë penguar si gjetjen e kutisë së zezë, ashtu edhe zhytjen e palumbarëve për të kontrolluar mbetjet e avionit në fund të detit. Shumica e trupave të viktimave besohet të kenë mbetur të bllokuar pikërisht në pjesët e ndryshme të avionit. Për të vëzhguar fundin e detit, grupet e kërkimit kanë përdorur edhe kamera në nënujore, por dallgë deri në 5 metra lartësi kanë vështirësuar përpjekjet. Dhjetra mijë njerëz në Australi janë detyruar të braktisin shtëpit nga frika e zjarreve. Zonat pyore të rajoneve jugore të Australisë janë përfshirë nga zjarret, të cilat kanë shkaktuar dëme të konsiderueshme, më të mëdha që nga vitin 1983. Tacira dhe temperaturat e larta kanë nxitur përhapjen e flagëve edhe drejt zonave të banuara, duke detyruar autoritetet që të shpallin gjendjen e jashtëzakonshme. E ndërsa pjesa më e madhe e botës po vuan pasojat e një dimri ekstrem në Australi, zjarret masive janë duke shkrëmbuar pyjet, madje duke rrezikuar edhe shtëpit. Në rajonet jugore të Australisë, temperaturat e larta mbi 40 gradë Celsius kanë shkaktuar dhjetra vatra zjarri, të cilat vijojnë prej ditësh të përhapen me shpejtësi. Disa banorë të zonave të ndryshme në Victoria kanë thënë se flakët u përhapen me shpejtësi dhe I bën thuajse të pamundura për pjekjet e tyre për të shpëtuar shtëpit. Më shumë se 9 avion janë përfshirë në një operacion të gjerë për shuarjen e flagëve, ndërkohë që në tokë janë afro 2000 zjarfikës që luftojnë me zjarret. Në disa zona autoritetet kanë deklaruar gjendjen e jashtëzakonshme, duke detyruar mijëra e mijëra banorë të largohen nga shtëpitë. Deri më tani për fat zjarret nuk kanë shkaktuar dëme në njerëz, por dëmet materiale janë të konsiderueshme. Gjatësinë së verës, zjarret në zonat pyore të Australisë janë një fenomen I zakonshëm, por dëmet e shkaktuara gjatë ditëve të fundit janë më të mëdha që prej vitit 1983. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ, për më tepër ju mund t'i drejtojnë edhe faqes sonë në internet adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Faleminderit për vëmendjen tuaj, bashkë mirupafshim.